Atë vazhdojmë temat e radhës janë gjetja përqimjes së një madhësie dhe ushtrimi për forcimin e një mujve. Vazhdojmë me ushtrimet. Ushtrimi 6 to. E keti shkoj në pushime me familjen. Rruga që kishte për të bërë ishte 620 km. E gjithë rruga 620 km. Kur kishin arritur në qytetin A, mamaja tha që kishin bërë 30% të rrugës. Pra, 30% të rrugës e kishin bërë. Kërkesa thot, edhe sa kilometër kishin për të bërë akoma, ose ishin për të bërë akoma. Si fillim dhe gjemi përqindje, 30% është bërë, që pjesë ka mbetur 100%, minus 30%, baras 70% e rrugës, është për të bërë, ose ishte, për të bërë. Por, kërkesa nuk thot sa përqindje, po thot sa kilometër, atër dhe gjemi 70% e kujt e të gjithë rrugës 620. Kemi thënë 70 të 100, që shumëzon 620, atër kështë 0 dhe 0, 0 dhe 0, 7 r 4 28 e të 2, më të vendë e një gabim, 7 r 6 22 24. Pra edhe 428 km ishim për të bërë akoma. Ushtrimi 7 thotë, zhavori humbet 10% të masës së ti kur thahet. Në një kantier ndërtimi ndodhen 450 kg zhavor i lagur. 450 kg zhavor i lagur. Do më thani jo i thamë. Tani, kërkesa thot, sa do t'jetë masa e ti, pasi të thahet, nuk thot sa do humbas. Atër, si fillim, e që masa është 450. Do humbas, si i bje do humbas, minus apo plus, minus, do i. 10% e kujt, e të gjithë masës, do më të në 450. Barës për e primet 450 në total, minus, do gjithë pjesën e unë tani, 10 të 100, që shumë zonë 450, barës 450, minus, atër për e shtime, 0, 1, 25, 25, 450, minus 25, 405 kg. Edhe njerë për pjesëta, sa do t'jetë masa t'i pasit të thamet, 405 kg të jetë pasit të thahet. Masa e zhavori pasit të thahet. Kalojmë me problemën të që mund të jemi problem shumë praktike nga ju nga jetë e përbysën në qëfë se do të shkonë një dyqanë të blinë dhe një telefon ose ndë një kompjuter. Dy dyqanë është se kompjuterat të njëjtë të lojë. Vini re reklamat që nga bërë me rastin e festave, dyqani A, të të shmimi të staj ishte 760 euro, tani do pagosh vetëm 75% të shmimi. Dyqani B thotë çmimi fillestar ishte 700 euro, tani do paguash vetëm 80% të çmimit. Kërkesa thotë, cili nga dyqanet shet kompjuterat më lirë? Të shikon, fillojmë me dyqanin A. Do paguaj 75% të vlerës fillestare, do të thotë 760. 75% e 760 75 të 100-tat, që shumë zonë, 760 baras, kryem thjeshtime 3 të 4-tat, ose jo kemi më kollaj 34, 75, që shumë dhëmë 760 marës. Ose shumë dhëmë 3, 760 dhe 54, ose 760 54, shumë dhëmë 3. Atër unë kumë rëgjeroj a 54, 1, të kryet 69, pas e 0, që në në vjetë a 1, her 3, 0, 27, 72, 5, 570 lek. 570 lek. Kushton kompjuteri në dyqanin A. Të shohim tani sa lek kushton kompjuteri në dyqanin B dhe të bëjmë krahasimin cili nga dyqanet ka më lirë. Në dyqanin B 80% e 700-s. Kemi veprimet më të thjeshta, 80% e 700-s barra 80 të 100-a, që shkruajmë 700 barra kishte 0 te 756, shtojmë 0 560 lek. Atëherë në dyqanin A kompjuteri kushton 570 lek. Në dyqanin B kushton 560 lek. Kërkesa të të cili nga dyqanet i shetë kompjuter e mëri, dyqanet B. Dyqanet B i shetë kompjuterat me lirë. Pse? Sepse 570, 560 është me mëmën se 570. Regullar, dhe më është të këndje që thotë. Na duhet pak për qëndrimi këtu. Një papa përmban 50 fara dhe kushton 50 lek. Ja, 50 fara kushton 50 lek. Era i mbrolli të gjitha fara, ama 20% e farave mbin dhe u bën fidan. Të gjejmë një herë se sa mbin 20% e 50-s.
Varas 40 të 100-tat, që shumëzon 50 varas, 50 0, 4, 5, 20 para mbin. Ajo bleu 50, por me 50 për e tyre mbin. Vazhdojnë. Edhe njerë, që përshin e para mbin, u bërë fidane për këthyrë. Ajo i shiti ata fidan me 10 lekë se cilën, atër, 20, që shumëzon 10, varas 200 lekë, mori nga shitja. Blodhi ose mori, blodhi nga shitja. Nga shitja të dame leka, që të mos në atoni. Vazhdojmë për kësa thot, sa lek fitoi, jo sa lek blodhi nga shitja. Ajo 50 lek i shpenzoi që i bleu, atë 200 lek i blodhi nga shitja, 200 lek, minus 50 lek, baras 150 lek fitoi. Edhe njëherë pse, sepse të gjitha 200 lekë që vlodhin nga shitja nuk e kishte fitim, se 50 lekë i harxhoi që i shpenzoi që i bleu para ta. Pra përfundimisht kishte 50 lekë kishte fitimi. Ushtrimi 11 tot. Altini dëshiron të blejë një makinë për ta paguar me teste mujore. Mund të jeni me kujdes, sepse nuk është i vështirë, por mund të duket sikur ngatrohen. Çmimi i saj ishte 960.000 lekë. 960.000 lekë. Kështu ka shumë rrushtim, kështu po shënojmë edhe në punë, po ishte 30 të tjerë. Me që është shqitja e parë muaj, pronari i kërkoj atë të pagon të vetën 60% të vlerës, pra e kishte në ujë e këthemi. 60% të vlerës, a i të të pagoj këtë shumë për 12 muaj në mënyrë të barabartë. Ate të pagoj 60% të vlerës, por për 12 muaj. Tani kërkesa thotë, sa do të jetë pagesa e ti mujore? Tani, me një veprim të vetë, me dy veprim e vetë që vetës do jetë kështu, dërgjenje 60% të 960.000 lekshës, dhe të them që ka do pagoj në total. Sa do paguaj pasaj për çdo muaj në mënyrë të barabartë? Dije që do ta testoj me 12. Të dyja këto veprime mund të vendos në një të vetëm. Çfarë do të thotë? Si do të shkruaj? 60% e kujt e 960.000 lekësh për mbi 12. Pse për mbi 12 ka që do paguaj gjithsej? Pjesë për 12 që do i bie testi mujor për një muaj. Ja të kemi veprime 60 të 100-tat, që shumëzon 960, pjesë për 12. Para së prejve pime 0 të të thjeshtojnë, 6, që shumë zonë 96 për mbi 12. Atër, thjeshtojnë 1, 2, 96, për si për 2, 28. 1000 lek. Pra gjisej do të pagon, arsimi gjisej do të pagon të 6 në 96, që i bjetë të 6, 6 në 3, sa i bjetë 57, 6, 6, 2, 5, 4, 5, 5, 7, 6, 6, 1000 lek. Por, për kësa thot sa do paguaj në muaj, sa do jetë kesti, sa do jetë pagesa ti mujore. Atere, pesnoj për 12, 28.000 lek, do të jetë pagesa ti mujore. Do të jetë pagesa ti mujore. E dhe një herë që ka kuptoni të dyja dhe prime të një, se i kemi për kështu, çmimi realisht është 960.000 lek. Jepet oferta që do të paguaj vetëm 60%. Por, për 12 muaj në mënyrë të barabartë. Atë çfarë do të thonë? Unë mund të gjej si fillim sa do paguaj gjithsej, 60% në 960.000 lekë. Pastaj në një veprim tjetër, ta pjesëtoj me 12, por nuk e di pse për ashtu tani jemi të rritur, jemi klasa 7 dhe do mundohemi të bëjmë ushtrimet në një mënyrë në një shkallë të lartë. Vështirësia të 60%, 960.000 lekë, pjesë për 12. Pse pjesë për 12? Sepse 12 janë muaj që ai do të paguaj për secilin muaj me pjesë mujore të barabarta. Kryen veprimet, 60% 960, lartë nga 1696, ku nuk e kreva shumëzimin, sepse kam për kolaj e ishte në 12, dhe kam 60 për 12, kam 1, 2, 96 për 2, pra 28 leka e në paguaj për zonë muaj. Kalëm të pushtrimit në 10 që thotë, edhe këtu nga duhet pak për qëndrim, sepse nuk është e pështik, po duhet pak për qëndrim. Në një pako janë 220 fare rubleje, janë 220 fare rubleje që sejnë. Stela i ngolli ato, i ngolli të gjitha ato, por vetëm 60% e tyre mbinë. Që do të thotë 60% e tyre mbi? Atëherë, gjeni njërë s'ka ka mbirë. 60% e 220-ës. Baras 60 të 100-ta, që shumë zonë 220. Baras, tjeshtë e 0, 6 e 24, 124 fara mbi. Ka që fara ka mbirë gjithse? Nga 220 që ka marrë, që kishtë e thakve. 75% e tyre që mbinë, të më thënë, u rritë dhe u bëtë më thakë. Sa i dje që u rritën dhe u bëndë nga, 75% e kujt e atyre që mbin, pa atyre që mbin ishin 124, atë 75 të 100, që shumë zonë 124, bara 75 të 100, të kemi thene të 134,
që shumëzon 24, vara 24 pjesë tim për 4, 36 mos ta bëj. Po, 24, po, 36 shumëzon 3, 3, 6, 18, 18, 18, 108 fara, çfar bën? U rritën e u bën të mëdha. U rritën e u bën të mëdha. Vazhdo. Kërkesa thot, 1/3 e tyre, do të tyre të 75% dhe të tyre që u rritën, 1/3 e tyre. 1/3 e tyre qelën lule të verdha dhe pjesa që mbeti lule të kuqe. Sa bim qelën lule të verdha, atëherë të verdha. Tham 1/3 e këtyre që u rritën e 108-ës. Do të thënë 1/3 për të që eja për të shumëzi. 108 pjesë për 3, 3 këtu, 36. Atër 36 ishim të verna. Lune të verna. Dhe thot, kërkesa të të sa bim qene lune të kuqe. Ose bëjmë 2/3 të 108-ës, ose kemi shumë të lajnë, 108 në 36. Atër vazhdojmë e ushtrimet në ushtrimet për përcim në njëri dhe ushtrimi 6 thot. Një bilet avion e për një tim turistik kushton 70 euro, një 70 euro, agjensia bëri 5% ullje. Kujdes, kërkesa thot sa euro është zbritja, jo sa euro bërë, sa euro është zbritja, vetëm 5% e 70-ës. Kryej veprimet, 5/100 që shumëzon 70, varës, ti shtoj këtu, 5/75, 5/50, 3/5 euro, u ullë të nëse është zbritja, si pas kërkesës. Kujdes të këti ka bëllë në shumë kërkesa, një bilet autobusi kushton 6.5 euro, për pensionistët dhe 8% ullje. Tani, kërkesa nuk thot sa euro është ullja ose zbritja, për thot gjeni sa euro kushton tani bileta për pensionistët. 6.5 minus, sepse po ullet, 8% e 6.5. Ku e me prime? 6.5 minus 8/100, shumë zonë 6.5, barë 6.5 minus 20.04, po 52.100, barë 6.5 minus 0.5.10.2, barës 8.9.8 euro. Kërkesa thot sa kushton bileta për pensionistë. Atëherë 5.98 euro kushton tani bileta për pensionistë. Pra kujdes të pikave dhe pira bërë për kërkesa është në nishmë. Shtremi shtë ato, një pato kushton 16.500 euro, kemi shumëar. Qmimi sa ullë me 15%. Ullë me 15%. Pika A thot sa let u ullë qmimi i patos. Atëherë sa let u ullë do gjithë gjire 15% që ne 16.500 euro. Varas 15/100, që shumëzon 16.500. Këtë primit është e 0, atër 15, që shumëzon 165. 165 e 15, në bishtë mos bëndë e gabim, 25, 52, 32, 200. 3, 8, 5, 6, 1, 5, 7, 4, 4, 4, 1, 2, 2.400, 75 lek, ullë, çmim. Kërkesa e pikës B thotë sa le kushton paltoja tani, pra këto dy kërkesa këtu e kushtrimi për arë që kisha një kërkesë të vetme. Atëherë tani 16.500 që ishte paltoja minus 2.475 që ul, shohim pak në një gabim 5, atëherë 2, 0, 4, 1, 0, 1, 0, 1, 5, 6, 14.025 lek, kushton, tani, paltoja. Pra dhe njerë pika thot sa lek mund që njëmi paltoja 2.475 dhe pika bë se lek kushton paltoja tani 14.025 lek. Vashdo me ushtu një tek që thot, krason, 1/3 me 30% e bezjetës. Kërën e primet, 1/3 e jarë të në shumëzim, 23, 16. Gjen 30/100, e ja shumëzim, 50, varas 0, 0, 0, 0, 3, 5, 15. Pra 16 është 1/3 e 28-ës, dhe 15 është 30% e 50-ës. Si në krasa, 1/3 e 28-ës është më madhe se 30% e 50-ës. Pse? Sepse 16 është më madhe se 50-a. Kalojmë të kushtrimin fundit, kushtrimin e që të. Për të rritë cilësin e shërbimit, një hotel bërë investime. Tani të shmimet e domave janë në përqinë më shumë se më parë. Tani është meritje, e me zbritje. Sa kushton tani një domë hoteli, nuk thot sa u rritë, për sa kushton tani, a nuk e përmer në një.
Që më parë kushtonte 8000 lek, atëherë 8000 që kushtonte më parë plus sepse shëlitja nuk është ulje, 900 e ku 8000 lekë që kushtonte. Varas prej veprimit 8000 plus 9100 që shumëzon 8000 varas 8000 plus atë prej veprimit 20.7 këtu 9.872 7.0.720 sa vetë 8000 plus 720 8.720 lek kushton tani të vëma e këtejnë dhe më të pas rritjes vëma e edhe njerë kërkesa sa kushton tani një dhomë këtejnë që më parë kushton dhe 8000 lek 8000 plus 9.780 që skrujnë veprimit 8.720 lek kushton tani një dhomë e këtejnë.